Për të rikthehemi edhe një herë tek informacionet tona nga vendi, duke u ndalur në kulturë. Tashmë është bërë traditë organizimi i festivalit ndërkombëtar i muzikës së DHOMës në qytetin e Durrësit. Ka nisur mbrëmjen e festivalit 11, i cili është organizuar në mjediset e muzeut arkeologjik të këtij qyteti. Tashmë është bërë traditë organizimi festivalit ndërkombëtar i muzikës së DHOMës në qytetin e Durrësit. Ka nisur mbrëmjet e festivalit të 11, i cili është organizuar në mjediset e muzeut arkeologjik të këtij qyteti. Ta pasionuarit e këtij zhaneri muzikor do të kenë mundësinë të ndjekin krimtarinë e autorëve të njohur, Bartoke të tjerë, nëpërmjet instrumentistëve vendas dhe të huaj të cilët kanë ardhur nga Italia, Polonia, Serbia dhe vende të tjera. Nevila Kalaja, drejtore artistike e festivalit, thotë se ky eveniment tashmë ka 11 vjet që organizohet në qytetin e Durrësit, pal bashkëpunimit me institucionet vendase dhe të huaja. Për të 11-in vit Radhazi, mlidhemi të dëgjojmë koncertet e festivalit ndërkombëtar të muzikës DHOMës. Ky festival ka krijuar tashmë fizionomin e tij. Din se çfarë niveli duhet të arrijë në mbrëmjet e këtij festivali dhe se çfarë duhet i prezantoj publikut ardhashës dursak. Për të gjithë ardhashësit do të jetë 6 net të këtij festivali në mjediset e muzeut arkeologjik të qytetit të Durrësit, një festival në të cilin marrin pjesë instrumentistë vendas dhe të huaj.